asaj që përse ne duhet të jemi krenar, edhe më shumë se jemi, se pasi është e vështirë të gjesh një shqiptar që nuk është krenar për origjinën e tij, për tokën e tij, për të kaluarën e tij. Por ne duhet që ta njohim edhe me thellë të kaluar, sepse të kujtojmë mirë që kush e njeh dhe kush ka historinë që disponon atë, ai kontrollon dhe të ardhmen e tij. Pasi ne kemi një histori të jashtëzakonshme. Përballë nesh, siç thash, është Bregdeti shqiptar që fillon nga zonat e Butrintit, të përmend vetëm disa pika strategjike sot të Shqipërisë, me të cilat duhet të krenohemi të gjithë. Butrinti që është një kryeqendër e shqiptarisë, e ilirisë të dikurshme, e pirit të dikurshëm, një qytet që është edhe sot një trashëgimi botërore e UNESCO-s. Një qytet që është akoma i lavdishëm kudo në gjithë Evropën, por dhe në botë, pasi sipas shkrimtarit Virgilio, shkrimtarit romak Virgilio, ishte pikërisht ai qytet që i dha zanafill dhe krijimit të Romës. Pra flasim për një qytet përpara Romës, përpara Athinës, një qytet që ka shumë mundësi të jetë qyteti më i vjetër i kontinentit evropian. Pasi dim që në shekullin e 12 aty kaloi Enea, që është një personazh midis mitikës, midis legjendës, por dhe mes historisë. Virgili na tregon saktësisht që ai mori rrugën dhe arriti mbas sa peripecive direkt në Lazio, ku themeluan brezat e mëtejshëm, brezat e mëvonshëm, që ishin ato që solli Enea në atë kohë, albanët e Ilirisë, ishin ato që themeluan dhe Romën, që vetë fjala Roma, të cilën fjalorët përpiqen që ta interpretojnë me 1001 mënyra, ajo është një fjalë krejtësisht shqipe që ka kuptim vetëm me Shqipen dhe me Shqipen e sotme, pasi ishin albanët që ja vënë këtë emër. Një qytet që ishte një urim për të jetuar në përjetësi, jo si Troja që u shëm, po do ishte një qytet që do jetonte përgjithmonë. Dhe kjo ishte dëshira për t'i dhënë një emër të përjetshëm, Roma. Pra ro më tepër, ro në përjetësi. Dhe romakët vetë edhe sot e quajnë Città Eterna, qyteti i përjetshëm. Pra që merr zanafill nga albanët që i vënë këtë emër Roma, ro përgjithmonë, jetë të gjatë, qytet që do jetojnë përgjithmonë. Prandaj kemi dhe sot e kësaj dite në zonat e Romës dhe të Lazios kemi toponimit e albanëve që kanë lënë si Albalonga, Montalbano, Albano Laziale, Lago Albano e tjerë pafundësisht që rievokojnë edhe një herë prezencën e shqiptarëve antik në territor italian. Por më sipër kemi pastaj një qytet të jashtëzakonshëm i lirë që ishte Apollonia. Apollonia ishte një qytet që akademia e saj ishte kaq e suksesshme sa që Cesare Augusto dërgoi atë që do ishte trashëgimtari i fronit të tij, e dërgoi për të studiuar në Akademinë e Apollonisë, në Akademinë e Arteve të Bukura, ku mësoi oratorinë. Dhe ky ishte Ottaviano Augusto, ai që themeloi perandorinë romake. Pra nëse perandoria romake u themelua nga Ottaviano Augusto, duhet kujtojmë se ai e ngjizi idenë e krijimit të kësaj perandorie nga republikë që e kishte trashëguar nga Cezare, e kaloi nga Jul Cezari, trashëgoi republikë dhe e bëri për herë të parë e ndryshoi sistemin e qeverisjes nga republikë në perandori. Dhe ai u shpall perandori i parë i perandorisë romane. Flasim për gjysmën e dytë të shekullit të parë para Krishtit. Ne kemi përtej më sipër, kemi qytetet e tjera të jashtëzakonshme. Këtu krejt përballë që na ndan vetëm deti Adriatik, që është Durrësi. Një qytet i jashtëzakonshëm, një qytet i përjetshëm, një qytet të mijëra vjeçar, në cilin jetonin Plauto, Catullo, jetonte Cezare vetë ka shkuar atje për të luftuar kundër Pompeo Magnus. Aty jetonte Ciceroni mes tjerave, që ishte shtëpia e tij e dytë, po ta quajmë kështu, ishte Durrësi. Ciceroni ishte ai që na ka lënë shkrimet të pafund për Durrësin, për cilin ai krenohej që kalonte kohë të shumtë në atë qytet. Më sipër akoma, kemi qytetet tjera, kemi diku mes Lezhës, Shkodrës, kemi me shumë mundësi atë Trojën antike, të cilët akoma ka shumë historian që dëshmojnë që mund të jetë Troja e lashtësisë, aty ku bë ajo ndeshja epokale midis atyre dinozaurëve, të themi, të asaj kohe në aspektin ushtarak,
u bë pikërisht në muret diku mes Kalas të Shkodrës apo asaj të Lezhës. Pikërisht në atë zonë mund të jetë dhe Troja e vjetër, pasi vetë vepra e Homerit që quhet Iliada i referohet shekullit të 12 në luftën e Trojës, kur në atë kohë në mbretërinë e ilirëve në që udhëheqte Ilirin, pra gadishullin ilirik të saj kohe, ishte mbreti Ylli. Pra mbreti Ylli ishte ai që kishte komandën e gjithë gadishullit ilirik të saj kohe, dhe vetë vepra e Homerit quhet Iliada, që po ta marrim prapë dhe të bëjmë me kujdes kur e ndajmë në rrokje, sepse atëherë kur vendoseshin gjithë emrat, gjithë toponimit, gjitha emërtimet e lumejve, të librave qoftë, kishin një domethënie. Dhe kjo është ndarja e mbretërisë së Yllit, që u nda përfundimisht në 3 mbretëri, ajo ilire, përfshirë dhe Dardanët, që ishin në mbretërinë ilire, ajo Maqedone dhe ajo Epirote, pra populli Pellask, populli të njëjtit gjak, i të njëjtit embrion, u nda në 3 mbretëri. Dhe kjo ishte Iliada, pra, ishte Iliada, Iliada, që do të thotë prapë në gregrishten e vjetër, Iliada, ylli është ndarë, ylli mbretëria e tij. Këtë ma ka pohuar një herë dhe një profesor i nderuar, George Laku, njohësi më i mirë i gjuhëve të antikitetit, i cili ka përkthyer Iliadën dhe Odisen për publikun shqiptar, dhe ai në vitin 1993 ma tha shprehimisht që shiko, tha i dashur Alban, e kam përkthyer nga shqipja antike në shqip moderne. Për të qenë, tha më sakt, e kam përkthyer nga gegrishtja vjetër, nga gegnishtja vjetër tekstualisht në shqipen e sotme. Ja pra, ai vitaliteti i gjuhës shqipe. Gjuhës shqipe që në konsideratën time, ajo duhet të jetë shumë shpejt e listuar në monumentet botërore të UNESCO-s, pasi është një monument i gjallë, gjuha më fosile që ka kontinenti jon evropian. Dhe duhet të jemi krenar për këtë, sepse po të marrim një shqiptar është i pari që mësot gjuhët e huaja, dhe kjo jo rastisht, por për arsyen sepse në gjenetikën e tij ai është në mënyrë inkonsciente, mbase pa e ditur, është mbajtës i gjenezës të çdo gjuhe që sillet pastaj në rreth saj, që ishte gjuha pellazike, që ishin banorët e parë të Mesdheut, sidomos të Evropës jugore, juglindore, por dhe asaj perëndimore. Ne jemi krenar që jemi shqiptar. Jemi krenar që jemi shqiptar sepse kemi një të kaluar të jashtëzakonshme. Kemi problemet tona të sotme, por këto nuk duhet që ne na ulin kokën, pasi e kaluara jonë është shumë e madhe. Është aq e madhe sa që të parët tanë kanë arritur që të jo vetëm që të civilizojnë kontinentin tonë, por dhe të udhëheqin shtete të ndryshme të kontinentit tonë. Ne kemi arritur të civilizojmë dhe të ndërtojmë përderë dhe shtete. Kemi një shtet të vogël në zemër të Italisë që quhet San Marino. Aty e themeloi një shqiptar, që ishte një pape shqiptar, që ishte San Caio. Papa Caio ishte me origjinë shqiptare dhe ishte nipi i tij, djali i motrës tij ishte Marino. Ai themeloi Republikën e San Marinos, sepse ishte një njeri i fesë në atë kohë, ishte njeri që kishte shumë ndjekje mrapa, dhe në vitin 301 ai themeloi Republikën e San Marinos, që është republika më e vjetër sot në botë, që është akoma në këmbë, 1700 vjeçare. Por kishim dhe figura të tjera që jo vetëm qytetëruan, por sollën atë zhvillimin historik epokal në vende si në Angli, që u bë dhe shet. Ishte Albani, një tjetër dërguar i Kajos, i papës San Caio, për të evangelizuar anglezët asaj kohe, të cilët akoma jetonin nëpër pyje dhe nëpër pemë. Ai arriti atje që të shpërdante dhe atje qytetërimin që ishte në atë kohë i zonës mesdhetare. Dhe e dim që Albani pastaj në Angli u bë shenjt, dhe sot është një qytet i jashtëzakonshëm afër Londrës, pak kilometra nga Londra, që quhet Shën Alban, pikërisht St. Alban, që është një qytet që dedikohet këtij martiri të Anglisë, që ishte me origjinë shqiptare. Por shqiptarët kanë dhënë dhe dinasti të tëra, kanë dhënë mbretër, perëndor, kanë dhënë mbretër po të marrin dhe fëmijët tanë, të Shërbisë, që ishin Karagjorgjët. Karagjorgjët ishin nga Këlmendi. Ato ishin Këlmendës, ishin shqiptar. Pra ato nuk ishin mbretër të serbëve, por mbretër që ishin atë kohë, ishte pjesa më e madhe asaj zone, ishin shqiptar. Ashtu ishin dhe brankët, që ishin Rashkaj.
pastaj mbrapa ju vun nga një vizh dhe i ndryshuan gjithçka. Por tanët kanë udhëhequr dhe vende tjera. Tanët udhëhoqën dhe Algjerin përmes vëllezërve Barbarossa, mjekër kuqët. Ato bën dinastinë e tyre atje. Tanët udhëhoqën si governator dhe Libin dhe Tunizin. Egyptin e bën shtet mas 2000 viteve përmes një shqiptari që ishte Mehmet Aliu. Në vitin 1804 ai shkoi atje për të themeluar pastaj dinastinë e tij deri në mbretin e fundit Faruk në vitin 1952. Pastaj ne kishim dhe kryeministra të famshëm. Kishim kryeministra pafund në perandorinë osmane, kishim kryeministra të Italisë, një figurë e jashtëzakonshme, një figurë e dimensioneve europiane që ishte Francesco Crispi. Për 7 vjet kryeministri i Italisë, ai që pati kurajon që përpara parlamentit italian të ngrinte zërin dhe të thonte përpara deputetëve, përpara kolegëve të tij, sono albanese di sangue e di cuore. Jam shqiptar me gjak dhe zemër. Kaq ishte krenaria që në shqiptar në atë kohë. Por ne kishim pastaj dhe kryeministrat e tjerë si Kapodistria, që ishte kryeministri i parë i Greqisë kur u bë shtet para 100 e ca viteve. Pra ne arritëm që japim princa, të japim udhëheqës deri në Moldavi dhe deri në Rumani. Pra për te çdo logjike, një popull i tillë kaq vital duhet të ketë vendin kryesor në panteonin e kombeve të nderuara, të popujve të nderuar, të atyre popuj që duhen të heqësh kapelën dhe t'ju rish drejt përballë tyre, me respekt dhe me shumë mirënjohje. Ne pastaj duhet kujtojmë që patëm një perandori po aq sa romake dhe shqiptare, pasi e dim që gjithë perandorët që ishin me origjinë romake të vërtet, ishin rreth 20. Ne dham 24 që ishin të gjakut i lirë, të gjakut të parazve tanë shqiptar, me shtyre kolosa të tillë, si Diokleciani, si Aureliani, si Claudio II, por si malli Konstantini Mall. Konstantini Mall i biri një perandori që ishte Costanzo Cloro dhe babai i 3 perandorëve tjerë, fëmijëve të tij, i cili themeloi në idenë e tij për t'i dhënë një kryeqytet të tyrit ilirëve, themeloi Konstantinopolin, Stambollin e sotëm dhe e bëri një qytet të lullzuar, sepse në idenë e tij ai do shputej përfundimisht nga ndikimi romak. Pra, ne kemi shumë për të krenuar. Kemi shumë për të krenuar sepse i dham qytetërimit evropian perëndimor, por edhe gjithë pjesë tjetër i dham figura të mëdha. I dham edhe shtetit të papës, i dham 4 papë të jashtëzakonshëm, që ishin Papa San Caio, Papa San Eleuterio, Papa Giovanni IV dhe më i malli në gjithë që ishte John Francesco Albani, i cili nga 1700 në vitin 1720 udhëhoqi katedrën e Pietros në Rom, i cili bëri dhe kryeveprën e tij që ishte me autorizimin e tij Farlati, shkruajti veprën monumentale për historinë tonë që ishte Illyricum Sacrum. Illyricum Sacrum është gjeneza e kombit tonë. Prandaj duhet t'i përulemi dhe këtij pape që ishte një figurë e madhe shqiptare, aq sa për hir të tij bën dhe vepra të ndryshme deri dhe opera të cilat jo dedikuan Skenderbeut, pasi ai ishte duke qenë shqiptar për t'i bërë shefin papës, arritën që në atë kohë t'i bënin dhe një opër që e vunë në skenë në vitin 1715 në Firenze, që ishte opera Skanderbeg. Pra, kaq ishte figure e madhe, multidimensionale, ky pap me origjinë shqiptare, përsëris edhe një herë, John Francesco Albani, apo siç njihet Klementi i 11. Por ne dham pastaj që e dim shumë mirë dhe figurat jashtëzakonshme që bën revolucionin grek, dhe aty e dim nga historia që ishin gjithë, pothuajse të gjithë arvanitas, ishin të gjithë shqiptar, pavarësisht se të tjerët e mohojnë, pavarësisht se të tjerët nuk duan t'ia dinë sot, por ne duhet t'i kujtojmë këto sepse ishin figura qendrore të kombit tonë. Pasi ato nuk luftuan, ta kujtojmë se abuzohet shumë, nuk luftuan për Greqi. Ato luftuan për tokën e tyre, për tokën e të parëve, dhe tokat të parëve tyre aty ishte, ku është sot Greqia. Nuk luftoi Marko Boçari për të bërë Greqinë. Marko Boçari luftoi për suljotet e tij, luftoi për të bërë Republikën e Sulit, do bënte ai. Luftoi për të bërë atë zonën ku kishte varret e të parëve për ta pasur të pavarur nga perandoria otomane, që ishte oskurantiste, që i shtypte. Pra nuk ishin ato arvanitësit tanë, ato patriotë jashtëzakonshëm, nuk ishin ato që ne i presim me gërshër, do thëmë jo po, ato luftun për grek. Ato nuk luftun për grek. Ato luftun për tokat e të parëve tyre.
Aty ishin të parët e tyre. Ne e dim shumë mirë që zonat e plakës e tjerë rreth Athinës flisin gjithë shqip. Aty nuk kishte akoma lindur ideja e një shteti grek. Prandaj luftonin për tokën e tyre, luftonin për Shqipëri, për Arbëri, për familjet, për varret e të parëve tyre. Prandaj nuk duhet kurrë të krijojmë idenë që luftuan për tjerë. Ne pastaj patëm dhe figura të jashtëzakonshme, figura të dimensione botërore. Të kujtojmë këtu një figurë që bëri një kryevepër, që ishte Te Deum. Te Deum është muzika e jashtëzakonshme që çdo të diel në ato kremtimet që bëhen në kishat e gjithë botës, muzika është Te Deum. Këtë e bëri Dardani, Nikit Dardani, por patëm dhe figura të tjera të muzikës së shenjtë, siç ishin në atë kohë figura e madhe e Jan Kukuzelit, i lindur në Durrës dhe i njohur në gjithë botën asaj kohe, pasi ishte njëri i jashtëzakonshëm i veprave të mëdha. Ne kishim filozof si Niccolò Tomeo apo Nicola Thomai, i cili vetëm nga njohja që kishte me Shqipen, arriti që të përkthente disa pasazhe të Aristotelit që deri në atë kohë nuk i kuptonte askush, nuk arrinte askush t'i përkthente, as sa Erasmus i Rotterdamit, ai u gjyzua përpara Tomeot, Niccolò Tomeo, duke e falendëruar për këtë intuit të jashtëzakonshme që kishte pasur për përkthyer një filozof si Aristoteli që nuk ka qenë kurrë grek, një filozof që ishte i origjinës thraco-ilire, i cili kur ishte në Athinë duke studiuar në Glen që ta kujtojmë, në shkollën e Platonit, ai ka lënë dëshmitë e tij se ishte i vetmi që nuk ishte i zonës helene dhe paguante taksën e leje qëndrimit, paguante për atë green cardën, paguante dhe ishte shumë i mërzitur për këtë dhe ka lënë dëshmitë e tij që protestonte në mënyrë të vazhdueshme, pasi ai nuk ishte i etnosit helen. Pra, gjithë këto figura të jashtëzakonshme për të arritur tek mjeshtrat të pikturës, mjeshtrat të skulpturës. Kemi figura si Andrea Alexi, i cili hiheshon dhe sot Duomon e Milanos, pra kishën më të njohur në Evropë që është mbas asaj mbas Notre Dame de Paris, është me njëherë mbrapa ajo e Duomos së Milanos, e cila është një kryevepër dhe brenda është altari i zonjës Ilire. Zonjën Ilire ka bërë aty Andrea Alexi apo Ndre Leshi, që ishte me origjinë nga Lezhë dhe ai kishte jetuar për një kohë të gjatë dhe në Durrës. Nga atje u nis dhe bëri këto kryevepra në gjithë Italinë, siç është dhe logjet e merkanti në Ancona në Itali prap, që kanë lënë të gjurmë të pashlyeshme të kulturës, të pasionit, të artit shqiptar kudo në Evropë. Pse ndodh kjo? Ne ngaherë mendojmë që ne shqiptarët kaq të vegjël kemi pushtuar gjithë Evropën për të bërë gjithë këto vepra, për të pasur gjithë këto njerëz të fuqishëm e tjerë. Kjo nuk është e vërtetë. Ne nuk erdhëm me anije nga Durrësi në kohët antike dhe pushtuam Italinë, pushtuam vende të tjera, absolutisht jo. Por ishin në Itali, ishin kudo në pjesën e Bregdetit të Mesdheut dhe më sipër deri në Austri, në Slavia, Moevia, Moravia, deri në Grigioni, Alto Adige, Zlezia, janë gjithë të krahina që ishin të banuara nga pararësit tanë. Asa në shekullin e 12 para Krishtit, ishin të parët me shekull 12 dhe 11 ilirë që hynë në epokën e hekurit, sepse është akoma sot, po të shkoni në Austri, është në Hallstatt, është një krahinë malore, një qytet i vogël, ku ilirët për herë të parë zbuluan hekurin, duke dhënë shoqërisë njerëzore një hov 1000 vjet përpara, duke kaluar nga bronzi në punimin e hekurit, ilirët ishin të parë që e bën. Dhe pastaj kjo është një veri tjetër e tyre dhe po të shkoni në Hallstatt do e verifikoni vetë, është një muzeum i jashtëzakonshëm atje që ka një histori 7000 vjeçare. Dhe aty janë dhe minjerat e vetme në Evropë që janë minjerat e parë të asaj kohe, sigurisht minjerat e Kripës e Gurit, që dilte nga minjerat dhe ilirët ishin të parë që e bën realitet një gjë të tillë, pasi nga Austria, nga Evropa kontinentale deti ishte shumë larg dhe kostoja e transportimit të Kripës ishte e jashtëzakonshme. Prandaj ato arritën që të përgjysmonin dhe çmimin e Kripës, që ishte një sukses i madh, flasim për 11 shekuj para Krishtit. Pra, këto janë pika, vetëm disa pika të qytetërimit ton, që pastaj unë do e përfundoj me ato që kanë dalur në dritë kur thojnë që shkrimet shqiptare nuk gjenden. Shkrimet shqiptare janë rëndom kudo në tokën shqiptare, janë kudo në gjithë territorin italian, në territorin grek, në gjithë gadishullin
ilirik, asaj që gabimisht sot nga turqishtja i thojnë gadishull ballkanik, po ai quaj gadishull ilirik, dhe ashtu duhet ta quajmë ne, të them veshin që ta rikthejmë një herë këtë emër që kishte dikur e një kohë gadishulli jon. Pra këto shkrime shkruheshin me shkrojat pellazhike, ilirët, mesapët, ilirët, maqedonët dhe pirotët shkruanin me ato shkronja që i kishin trashëguar nga pellazgët e lashtë. Me ato shkruanin dhe fenikasit. Dhe shumë më vonë këto shkronjë morën helenët. Dhe duke i marrur helenët, filluan dhe ato të kenë atë qytetrimin e tyre që e din të suksesshëm dhe ato. Por që ato u zhduken në shekullin e 3 mas Krishtit, nuk është shkruar më as edhe një gërm për helenët, pasi ato u shkrin dhe si thua u asimiluan nga gjithë pushtimet, nga gjithë tjerë që kishin për rreth dhe humben çdo identitet për tu rimarrë një herë në mënyrë artificiale, të themi, në shekullin e 19, por ato janë çështje historike. Ne nuk kërkojmë tokën askujt, ne nuk kërkojmë as një qytet, ne nuk kërkojmë as një lum, as një përrua, ne kërkojmë ato që është e jona, që të na njihet nga ana historike, të na njihet nga ana të drejtës universale që na takon, si themelues të kontinentit ton evropian. Kontinenti që ka civilizuar gjithë botën e sotme. Të ati qytetrin perëndimor që mori zanafill në editin e Milanos nga një perandor me origjinë shqiptare që ishte Konstantin i Madh, i cili lejoi atëherë krijimin e perandorisë romano-kristiane perëndimor, dhe ky qytetrim i sotëm perëndimor që arrin deri tek ju atje në Amerikë, deri në Kanada e tjerë, ai është zanafill e atij qytetrimi, është një shqiptar, një dardan i Nishit, që ishte qyteti Nishit, Nish i Nishit. Pra, këto ishin disa detaje dhe përfundoj me gjuhën shqipe që tham parë që është e shkruar dhe shumë shekuj para Krishtit, ashtë sa një gjuhëtar italian i shekullit 20 që quhet Francesco Ribezzo, në librin e tij La lingua dei Mesapi, dei antichi Mesapi, gjuha e antikëve Mesap, e Mesapëve të lashtë, ai ka arritur që të përkthej 400 shkrime mesapike të gjetur në Gur të shekullit të 4 para Krishtit me shqipen e shekullit të 20. Pra, imagjinojmë se çfarë privilegjit, imagjinojmë se çfarë kënaqësie që është pamundur asnjë gjuhë të mbijetoj në kaq kohë të gjatë siç ka mbetur ajo shqiptare. Ndaj, siç e thash dhe më parë, duhet herë dhe vonë do i kërkojmë patjetër organe kompetente që të kërkojmë listimin e kësaj gjuhe unike në gjithë kontinentin tonë, që është gjuha shqipe, në panteonin e meritave, që është libri i shenjtë i pasurive botërore të UNESCO-s. Kaq për sot, nëse jam zgjatur, ju kërkoj ndjesë, por pasioni për të folur me ju, një për një atje, pasioni për t'ju përqafuar të gjithëve vllazërisht atje, në Amerikë, pasi ne e dim shumë mirë atë thënien e vjetër, nën mos ke frikë se ke bijt në Amerikë. Pra, ju dua shumë, ju dua me gjithë zemrën. Të rrojnë Shqipëria, të rrojnë shqiptarë kudo janë. Edhe njëherë ju përshëndes dhe ju uroj çdo të mirë nga zemra. Mirupafshim.